3 muj ditë me ta prej pulën që kujdesesh për to ose lopën, të vjen një farë keq. Jo se mos me konë gjendje, me ja dhon dorën dikuj që të ka jep buk, që të ka ushqy, që shumë prajma të ka konsideru dhe të ka ngrit me fjalë, e bën veç një njeri që është në gjendje me mbështet Jozin e që ka emrin Klodian. Një njeri i cili pas një humbje që ka menu që mos pe fiton pa heri, po del finalist i pari, ty bu puqi puqi, është në gjendje me bo gjërat e tilla. Po, Labinot Rexha ka qenë i fllisht prej gojës. Po, Labinot Rexha e ka sulmu Elionën. Po ty Klod s'ka bo kur gjë heq. Veç të ka ushqy, veç të ka fol fjalë të mira. Po njeri lig, njeri shpirtzi, sepse vinë fansat e IP-ve të Irakit, të Tiranit, i thonë, e ki bëgali, e ki shkavi, nga ka shëmënë. Që kush është i fllisht në shpirt? Që kush është i zi në shpirt? Kështu vrehet njeri që është i fllisht në zemër. Edhe ky duhet me shku në finale sipas Olsa Muhametit, para menane. Një fllishtsir që shembull e bjen që edhe ai që të ushqen 3 muaj ditë mos i jap dorën kur vjen puna për me kallzu një moment që kush jam unë.